fall lilies trip by my window. The autumn leaves of red and gold I see. Your lips, the summer kisses, the sunburned hands I used to hold. Since you ran away, the days go and soon I'll hear old winter song. But I miss you most of all, my darling, when autumn leaves start to fall, I miss you most of all. Autumn leaves start to fall. I miss you most of all, my darling, when autumn start to fall. Këtë edicion të Studio Sa dashur me që nisëm me një këngë shumë qetë, ashtu si që dhe ka qenë moti gjatë ditës e sot. Me ëmë, pak i vranët dhe në mot, me mot, me shi, me mot të vranët, shkojnë edhe këngë të tila. Absolutisht, sot ke tamon parasitja e pore vjeshtës për mua, Fjola, dhe ja dedikova pikërisht këtë këngë, se gjethët e vjeshtës e blabla, bla, shumë bukur kjo shumë. Dhe në falenderoj shumë që dhe sot ju bashkë me neve. Do ashtu me që falenderit edhe juve që jeni para ekranit dhe falenderit që edhe këtë pas dite e kaloni me ATV-n. Sigurisht, ne do t'jemi bashkë deri pas orës 18:30 minuta me të ftuar të veçantë në studio, materiale interesante, por edhe muzikë të mirë prej Florentit. Si zakonisht, i shohim temperaturat për sot. Njëzit e gjash gradja në aktualisht temperaturat në vendin tonë dhe krejt në fillim po sjeli materialin e parë për sot. Në kuadër të rubrikës Vivian Beauty dhe cilën realizon Dori, sot sjelim diçka krejt ndryshe. Royal 24 karat gold është produkti që e posedon një supermarke braziliane dhe pikrish me këtë produkt edhe ndodhi transformimi i radhës. Se për çfarë bëhet fjale, shohim në vazhdim. Francia është një supermarse nga Brazilia e cila me produktin e saj për drejtimin e flokëve. Me protein keratin, Royal 24 karat gold ka arritur të pushtojë edhe botën.
Përfaqësi në këti produkti për tregun në Kosovë e mori Erina Berisha, e cila në bashkëpunim me Vivien Club bën të mundur që atë ta shohim për së afër me një numër i madh i profesionistëve të fushës, por edhe të furnizohen me të. Është hera ime e parë që jam në Kosovë. Jam shumë e impresionuar me vendin, sepse të them të vërtetën, unë kur nuk kam dëgjuar për Kosovën dhe kjo është arsyeja që jam kaq e impresionuar. Gjithashtu, për Vivien Akademi, është një vend vërtet shumë i mirë, një vend i madh magjepsës. Këto janë përshtypjet e mia të para. Rina është partnerja jonë e parë në Kosovë dhe është ndër partnerët tanë ekskluziv këtu. Kjo kompani është më e mira, e ka sjellë brendin këtu në Kosovë ta promovoj atë dhe produktet tona. Dërsa për trajnimin për nesër kam parandjenja të mira. Kam me të vërtet pritshmëri të mira, sepse unë sapo kam ardhur këtu dhe e kam përzgjedhur eventin e parë që Vivien dhe Rina e kanë bërë më parë në muajin maj. Andaj isha shumë impresionuar sepse në të marrin pjesë mbi 200 persona. Ndërsa për ditën e nesërme më thanë që do të jenë mbi 400 persona. Prandaj jam shumë e lumtur dhe kam parandjenja të mira. Unë jam CEO e kompanisë, jam pronarja. Kompaninë dhe brendin e krijova në vitin 2005. Pra afro 20 vjet më parë. Isha shumë nderuar kur krijova kompaninë dhe tani jemi në shumë shtete. Me brendin BX si dhe kemi provoja të mira me bashkëpunëtorët tanë në shumë shtete të ndryshme. Jemi në ambjente të Vivien Akademi, po besoj që tashmë se cili prej juveve që një njoftu me këto ambjente edhe sigurisht që janë të pëlqyme edhe për juve, sepse definitivisht që janë ambjente aqre atuse edhe që të fali një farë ndjen një kitë ndryshe kur t'jesh këtë. Pse? Sepse këtë ndodhin gjana të bukra, sigurisht për gocat. Kësaj rade, du me thonë, për mes rubrikës së transformimeve, kemi me bua krejt diçka ndryshe prej herës së kalune. Unë këto e kam edhe Agnesën, cila është modelja nga Gjakova. Agnesa, po më vjen mirë që jemi njoftu edhe sa je ndoshta entuziaste për me bua këtë ndryshe. Për mua është era parë që... Okej, du me thonë, sëtë kemi me bua diçka me keratin. Okej, flokt... Jam shumë emocionuar. Okej, më nxës po pratë me po do me thonë rezultatin edhe sigurisht që rezultate ka me qeni pëlqyshëm kur bënd diçka Vivjene. Pa tjetër. Atëherë, na, veç po shkojmë edhe me procedu. Na sot këna me prezentur i qikë që flukë i kopa e agi gjata, që shiko edhe që shkina me javu përnës. Po është produkti është Royal Gold 24 karat. 24 karat. Po, tukat e sopi është. Para me neje qka më në të me të bota njëngë. Po, nëse në korë këj produkt të do, po, unë e për veti nuk e kom provu ma i rëtë, se kom ditë. Po, ditë se ko Rina dhe ma ka buë në ke provu e vetë. Po, unë e tash, nuk mu i pato heqë. Se, seriosisht, po më një kushëm gënë, ose kush e provon, nuk mjë përshmojtë. Oj, Rin, tregona me i ku e more këtë produkt, a që ka bone? Këtë produkt është i Brazilit, fillimisht, ja kom njësë me punu me ta në Suedi. Në Suedi e kom shtin 3-95% saloneve përdorin atje. Është produkt fenomenal, Dukat, Hezopis, gjyshta dhe Nagipi, ti ban flakt fenomenal për shenedheve të mijat, që më kam bë. Po, qëka ju bënë flakve ma saktësisht kërë? Ti ushqin flak, ti bënë ma soft, ma healthy, është krejt, qëka dush, qëka dush të bënë. Po, gjithë frizera vjabë qëj produktin dore dhe thëmë, provane. Provane, kur të provojnë, le të shuojnë vetë, se s'kam unë e fjallë me epsë sa du, po normal,
rezultate și edhe. Po, në shtatë, fillimet e tuat para kur ke fillu me përdor këtë produkt, a ka pas njerë që edhe nuk të kam besu në shtatë? Ka raste që nuk kum kam besu, sidomos se edhe 24-shen, po e kena edhe një SOS që quhet, është që ti rikthem flak, ti ringjall flak. E, për që ato së më kam besu heq, se flak plastik e me ti bo fenomenal, nuk besoj që në heq, po kur e kam provu vet. Ok, këta, qka e mësaksirë qenë? Shampona? Shampona, vajra, e, proteina, e, maskat. Ok, do... jo, në Suedi keni lokalin e joj. E, vete e kum hap lokalin tem, e, në Suedi, e, i kam edhe do frizira atje që punojnë, do me thonë, lokal tem. Edhe krejt frizire tjera që punojnë me keratinen janë shumë të knasht, tanë ekstrem. Ok, po të regana pak që shkanë qenë ato fillimet e para kure ke fillu këtë punë, se dim që kena vështërsi se cili gjatë normal, rrugës. Normal, normal. Unë shqyqere kum pas mamin e babin që më kanë ndimu shumë. Unë ja kum fillu me kurse në pjesën të bukuris kuri kum pas 16 vjetë. E mandej kom, ja kum njës me punu në shpet, tani jam hi me qira me një lokal. Ta është qatë lokal që e kum pas me qira e kum bde vetë. E, ka qenë shtirë normal, po mendimin e mamit e babit, ja kum dalë. Po ta është që shpëshkën puna? E, puna shumë mirë përshkën. Dukati. Jo është? Dukati. Nage pedim që je ko gjamate në këtë profesionë dhe në këto rrugë të kësoj pune. Po, kur e ke provu, nështa kur ta ka pru Rina, a ke thonë, peloq të se ku me ditë, a bëdena bënë, a zbënë, ose... Ku pete më rrëqë, se më valit zukri që në gëmë, se të njëre mund që mbinë qdo të të njyra, ato, krema, ato. E unë gjithë mund i kam gjyra që është hajtë, bradi, se shumë. Kjo, adim se kom menu në ashta melon të la, po anën tjeder, veç, adim se, pak mi ka marrë mendë emni, Royal Gold 24, që kjo është, e vetëmja. Shumicës njerëzve, shembol, kër ja kom qitë shampon, a kini shampon? Po. Kër ja kom qitë shamponin, nuk ke ki idejen, ma bëjshin t'akip qysh me ale, a shampon? Shamponi edhe maska. Kitë ma bëjshin, kërpet zesha, Rino? Kitë ma bëjshin qysh, a bëdem. Oshtë i vetë pisen, nuk po du para televizion, nuk po du me demonstru të aman. Së qëre, i vetë pisen është... Se... Po. Me provoj. A, është i vetë pisen që pjomer sy njëzve. Fix ari, fix. Edhe maskën e kanë ari, edhe shampunin e kanë ari. Oshtë sen fenomenal, është sidomos shkërqimi për flokë, ajo është. Te për i mirë. Po, prapërsisht përvrejët pak edhe... Kjo, ti merë sytë, që kjo është? Po. Zhyta durët, veç për juve. E, qështë është kjo? Me një të të hapi rinë që. Ok, Rina, po du me të pyte dhe diçka. Sa vjeqare jene tane? 19. 19. Do me thonë që 3 vjetë. Që 3 vjetë. Tu për nuk këtë fush. Nuk këtë fush. Këtë fush mu më të mbetë. E dina. Po, Rin, ku ja ke njësë për herë të parë, ashtë të? One për herë të parë që ja kum njësë, me kurse ja kum njësë me qërpek. Po tani, tu po produkte, u interesova, mu dëmtu në flakë shumë në ekstrem, mu dëmtu në. E tani, pak rashtin depresia zdisha qa me ba, se normal flukë i për femna është diçka tjetër. E, po tani, kur e mora kursin e keratines, e provova në stekatëshën edhe mi ka rinë gjallë, mi ka bo. Qështu? Atëherë, veç po mesi me po finalen. Kështu që faleminderit edhe për ti, e? Faleminderit për juve. Ka me marë faleminderit edhe ty, se ka me marë zakon shkit jarojnë po të ty së të lejtë. Faleminderit. Procedura për flokët me keratin është të bo, në gjithë. Qështë përshkajnë? Mirë, bre mirë që qëto... Një ka folje dhe ka zoa kësoj modiret që e kina që kanë ki me pështu, besam. Ki ko, faktikisht për këtë mira, shumë i ko. Po, seni ma i mirë është që halja dhe matë mira kanë johua. Halja, matë mira me ma shumë shkelqem, dhuta. Masi që t'lodhë dhe që i tërë flokët edhe... Okej, sas gjatë, do me thonë kur t'flokët bëhen me biotin keratin, sas gjatë
Do me thonë për sa muj ka me qenë funksionale që kjo? Deri një vjat. Deri një vjat? Deri një vjat. Ta është në vare që shi përmbon, flakt, a përdor shamponat mirë, kina dhe shamponat e tonë. Po, deri një vjat kam edhe mishterike që ka i kanë pasë një vjat, deri në katër, një vjat e katër muj, një vjat e gjashtë muj, kështu që në varet. Okej, a du të me përdor më ndej diçka të veçantë që me qëndru produkti jo, ose? Qëra, përme, si të sen, edhe shaltiri kur bëhet, si shaltiri për shabull duhet i burim më bajtë. Po, normal. Për shabull, e ki premjen, kjo këti ki të shalta, normal që duhet, ups, duhet mu fenirat, duhet mu mojt. Edhe keratina si keratin. Keratina nuk ka shumë pun, so kanë sajnë tjera, po mënoj të frizire. Okej, okay, so të gjatë si procedur? Kjo si procedur është apër një orë kryot, një orë e gjysë, basë shumë ti. Se dy veta e nga qështë, është adhama shpit ka me kry. Po anën tjetër është, klienti si klient për shabë, vjen, shumica femnave të na, jenë kikpim për gutë. Uuu, shpejt, qumën gjesë gojt, pja gojt ato. Seni më i mirë është i kësojna, unë i klientave që i ja u boj, shumica me plok të lakta shkojnë pun, nga këtë apom tjera të drejta. Ati se edhe kjo është e mira. Nuk ka shumë pun. E për me mojtë që për të njëra, kërë ka shampon e mirë, maskën e mirë, kërë mështë. Flok të Agnesës su përfundun edhe definitivisht kërë rezultat ja vlenë me pas se cela vajzë në flokën e vetë. Agnes? Shumë pasë. Okej, do me thonë s'ki fjallë. është tjera e parë edhe po besoj që je plëtsisht e knaqë. Shumë e knaqë. Këtë mënyrë a ke pasë ma herë flokë ma herët apo jo? Kjo është tjera e parë edhe jemë shumë e knaqë. Sa ka me t'u lecu jetan është ata, është pas parasysh që... Po, shumë, se ta shumë nuk kam nevoj asë mi drejtu, asë kur gjoj e bish me dalë. Po. Edhe e gaqme. U pastru edhe po, flok të erën vetë rrugës. Pas sa histori shumë lezeshme, jemi këthyër në studio dhe mund bëhet shumë qefi kur në këtë studio kemi gratë të zonjat të pandalshme dhe të zëshme në rastet kur ato konsiderojnë se duhet reaguar. E tillë është edhe misafirja që e kemi sot dhe fjallën e kam për aktorën e moderatorën Kaltrin Zenelin. Kaltrin, e para s'dia me t'folja, më s'me t'folj, sot kemi lutë. Hajtë t'folleve dhe sot. Hajtë po t'flatë. Mirë se na ke ardhe, dashur, falëndirit shumë që je në studio, është knaqi të takuar me. E thash në intro, knaqem shumë kur kemi gratë zonjat, sukseshme, të zëshme, kur ato besojnë që duhet me reagu, kështu që falëndirit që ke ardhe. Falëndirit, për ftesën, falë, që diri që tashu dash pak për lutë, po e kom pas një varkove, kështu që... Këtë po e nisi, në fakt, me këtë po e nisi. Qëka ndove që u shkëpute prej intervistave, prej paraqitjeve televizive për më shumë se 6-7 muaj, diçka e tjilë? Ka qenë periuda kër unë e veç umbulova dhe më ndej keni fluksi madhë i medjave që kishe nevoj me umarë veç me mu, edhe kryesisht isha jo pytja pse umbulove. E cilën nuk e disha edhe, po mendoj nuk mendoj që është një farë pse unë e duna mi dhonë logarit i bujna pse unë e jo mbulu. Êshtë diçka shumë personale. Jamja, ndryshë është këmë thirë për projektet e mija, për punët e mija, po me më thirë veç pse e mbulu, hajde të foljëm dyqysh mu doke pak pse duna unë me dalë mi dhonë logarit i bujnë. Edhe mandej nuk kom do ashtë as njerë me u dokë që tash po e shfrytëzoj pak edhe mbulesën. Kjo për mu është diçka shumë e shajtë, që unë e du shumë edhe ka një varencije shumë të madhe të onë, edhe nuk hynë asë njëherë në ato rrugë që onë du me marrë vëmendje për shkak të mbulesës. Në fakt, reagimi sikur për gjithë personat publik, ti tashmë e ka kohë që je person publik, edhe pasaj sigurisht shtrojnë pyetje të shumë, tashmë te për kur është një tip shumë e zëshme si puna jote, që nuk i duron fare pa drejtësitë. Po, e për këtë arsye mandej edhe jom shkëput edhe kom thonë, deri sa onë të bëj diqka, mos më thërë një kushtu. Momentin që esheni që kom bo një shfaqje ose një diqka një tjetër projekt, atërë po muj me ardhë dhe kemi për qka me folj. A me ardhë, me folj, se ka pas edhe ashtu ftesa, tash është Ramazani, hajde foljna për Ramazan. Unë nuk jam e cilësume për me folj për Ramazan, unë thjesht jam një person që i bindet një diqka që e beson edhe qash.
Po, jo me dalën edhe me marrë fetfah, me dhona të që islami është këto, nuk jam në ajo që... Me gjithat është gjithka si që theti super personale, edhe që është krejt individuale, pavarësisht profesioneve që na mundim me pas, apo gjërave që na i zgjedhim në jetë, definitivisht. Por, ju edhe më herët keni deklaru se jeni praktikuse fejtë islami, pëse ndështë ta ka qenë ka qbefasi e madhe me të po me shabit? Realisht, deri sa jom bulu, nuk është që e kanë ditë edhe shumë që unë e jom kanë praktikuse e fejtë islami. E ka ditë vetëm rethi ngusht, kur për shambull edhe në prova, unë jom shkëput edhe jom shku me falë namazin, edhe kaqë, po jashtë dikush nuk e ka ditë, nuk është... Nuk e diskutu asë njëherë në rethe zhëtërore? Asë njëherë, po thëmë që është diçka shumë personale edhe nuk është diçka që e kom pa të arsyshme që duna me dalë edhe me thonë, hej se une fali namaz. Edhe nuk është që dikush më ka pytë për kundra zinë njërë që e kam pa që une falë, namaz dhe kam thonë, ti falesh? Ju ka duk pak ka din qyshte, jo bre më zbëha i gara, atër ju ka duk pak e pamundur, që nuk e di pëse, kanë mendu që unë, pëse di, zdi asë që kanë mendu. Në fakt, kur jemi tek gjërat personale, unë e di që e ke një raport shumë të veçant me prindrit e tu, me nanën edhe me babën. Kur jemi tek baba, po du me undalte një fotografi shumë e lezeqme, tek kjo fotografi, edhe me nga tregu se qka do me tonë për ty kjo fotografi? Kjo është fotografia e parë edhe lajmin, kërë ja këmë dhëmë babes që në fakt ishë hera e parë kërë më pa me mbulis. Kjo ka qenë dita kërë unë vendosa veç me pa që shësht me dalë me mbulis 24 orë edhe jo vetëm në kohë të namazit. Edhe po më thirë baba, më pa edhe tha, u, sa e bukur kërë ke bo, tha është falem diri, tha, po nashta se mënë gjitha, edhe tha është jo, tha është veç sot, se realisht, unë në mëngjes vesh e kom vendosë për me pa që shosh me mbajt krediten, edhe në fund të ditës kom marrë në përfundim që unë përdu me mbajt edhe mos me e hjek ma. Të nesër men e kom thirë edhe ta, ha, prap, halaje kia, thash, po se kom vendosë me mbajt. Edhe këto është momenti kërë ka marrë vesh që... Edhe po shqirt një fashtyra aty të e marrë me të mirë, me të me kërë njëmë shumë e mirë. Me gjithat, pavarësisht, asaj duket si kur është i lumtur me vendimin që e ke marrë. Ka qenë për kras? Baba është gjithmonë për kraja ja me e madhe. Në qëfar dolloj vendimi njëtën tam që one e marrë, edhe është person një parë që one bisedoj me ta edhe lypi këshila prej ti. E ka pas një farë dolloj brengë se që ka tashë. Ti e ftyrë publike, edhim në qëfar vendi jetojmë, edhim sa paragjykus jemi, edhim që e ka pas ma shumë halin se a ka me vazhdu me nejtë prapë në punën që janë, apo ndoshtë të kanë me mqitë prej punë, ose e ka pas halin se qka tash me mu. Po momentin që unë jo mullë dhe kom bisedu me ta dhe ja kom dhonë një mjarë syje pëse unë po du me mbajtë dhe që nuk kam ndryshu absolut, Kaltrino është njajtë, qysh ka qenë ma heret edhe tash, ka thonë, okej, te edhen, vazhdo. Edhe vazhdo edhe tutja. Me gjithat, i përmendi para gjykimet, u përballe me to? Po, ka pas raste, po, adin ka njëherë kur te e kini një breng, ndoshta dikush edhe veç të këshyrë këtë diqka, edhe te thua, më sot unë këshyrë për shkak të mbulesës, po ka pas edhe loje kur, jo, adin, s'ka ndoshta as me hi në diskutim edhe pse one zakonisht nuk preferoj me folë. Pa më pyt dikush diqka për fejë, une nuk s'folë asë një herë. Po ka pas, loje, jo diqka shumë të madhe, ndoshta pak kjo ma ndimam pëse unë jëmë ftyrë publike dhe pak e kanë atë drojtjen. Edhe rezivat të vita si tiri. Edhe po se qysh me folë edhe qka me folë, se momentin që e marrin vesh kush jë mëne, atin me një herë, a, o, se ho marrë, po boj, atin. Edhe ndoshta që kjo pak ma kanë ndimu që njerëz me pas pak kujdes në mënyrën qysh ata më qasën. Kaldrin të regove që fillimisht e vendose veç për krediton dhe më pas ndjenja që e përjetove në mbrami, cila ka qenë që ty me të bojë dhe me qenë e tilë për pjesën tjetër të jetës? E kom cikë që edhe kur kemi pas ndoni ahenk ose ndoni fejës ose diqka që na femra zakonisht kemi qafë shumë me u dokë bukur, unës që më dokë bukur asë një ere se sa kërë unë e kom vendosë mbulesën. Edhe që ajo ndjenja që ma ka dhënë... Në faktë është e vërtet, dukesh shumë e bukurë. Falënderit. E ndoshta kjo... Unë mendoj që e brendshmja fletë ma shumë sa
qysh po mshe. Ndoshta ç'kjo është qysh unë po nina për brenda. Edhe e kom pa që mbulesa të ma dhoni ndjen që s'ma ka dhon asnjëherë as edhe një fustan, as edhe një frizur, as absolut kurgjo, edhe kur kom shku me roj me flejt, thasha din, e vendosa që du me majt, edhe qysh do isha me flejt me ta, edhe tepër një farë ndjenjë, është një farë sigurie, është një farë... Kësë farë emocioni, nuk e? Është e papërshkrushme, nuk di as me tregu mnyrën se qysh unë e jo ndjej, po është diçka... Nëse ishkon ndjenja diçka që mui me të adhon me provu, ta kisha je, po është pak pikpytja ma kishe këthy ma ndjej që të ndjenjë. Edhe krejt ata që e kam provu, po besoj e kuptojnë se përshka po folë, është një farë ndjenje krejt. Dhe e ke një nërë të papërshkrushëm, Kaldrin. Pavarësisht vendimeve që i more në jetë që kanë qenë të rëndësishme për ty, nuk undale në asë një moment. Unë së fund mi kam qenë në një shfaqe ku të kam po duke lujt. Vazhden me punu, si kur qysh ke punu edhe ma herët. Që të thëtë, nuk po të kufizoj ka një vendimi tila. Jo, asë njerë. Mendoj që jemi na njerës që i vendosim qëto barierat edhe... Ndoshta shpesh herë kufizojmë edhe vetën tonë edhe rrethin që na rrethon. Unë nuk e kum pasi problem, ka pas debate me kolegët e mi që më kanë thonë, shamia dhe aktrimi janë qështo, kom thonë, nuk e nëse janë ata qështo në po provoj me i bo qështo, të pakten po provoj. Nëse zbohet, kur që kërkuj. Bile unë jom pashe me vetën tem që kom provu me bo diqka. Ka qenë shfaqa jam e parë në basë mbulesës, edhe u ko një paracitje krejt tjetër, edhe njerë që më kam pa, ka thonë, asë njëherë se kemi pa Kaldrinë në kështu, edhe me një parë vetëbesimi, diçka. Jo, s'ka pengu, absolut, kur gjo. Po, ju duket pak interesant njerë se, kërë kam pa që jo mbulu, kanë thonë, aha, se di, e shohin islamin si një farë burgu, një diçka që dush më mbyll, edhe zbën mo, nuk e di që ka kam pa, edhe kërë më kam pa mas mbulesës, kanë thonë, po ti njajt më rekake. Po në jo me njajta, se Kaldrina qajo është veç tjesht, ka vendos me umbullu, kaq. Në fakt, Kaldrin, gjithmon ke qenë në butën e artit. Unë ma dje e di që prej kur i ke pas 3-14 vjetë, ke vazhdu me umar me aktrem, me muziko paskohe, me moderem. Gjitha që i përkasin butës o artit, se sëpëse edhe gazetaria është artë në vete. Për që fësë fund mi u orientove në dy fusha që ka të bëja aktrimi dhe moderimi, ku mbet muzika në pasionet e tua të mdha? Muzika në këm pas gjithmonë. Të më thane se hen të fotografit prej fmi kur kam qenë, gjithmonë një me do shamia, me do cingla, me do ruza, me do diçka, edhe një motër mroa pa të i roa defit, unë e të e majtë nejen, edhe të knu diçka. Në anë au kona jo që gjithmonë më ka thonë, do është me shkun shkollë muzike, se unë këm thonë, i që farë huqë jo të banana. Se të shonë s'kom zo, se motra që është para meja, jo gjithmonë ka thonë t'lute mos këno se s'jetu dit me kënu. Edhe mandi kjo ma ka kryu një farë loj, jo, adin, mos besimi. Edhe kom thonë jo, se nuk për një mes di me kënu në. Kur kom shku në shkollë të arti që jom njës për aktrem, s'ka pas aktrem, mandi kom përfundu në piktur, rrasisht një dit një shoqe klasës po këndon edhe unë e thash e njëve dhe thash jo, nuk është tek si qëto dhe akum njës me përmisu, po tu e këndu këngën pa vedi edhe krej klasë, o, sa zonin e mirë, që atë akum njësë në moa, mos më anija, absolut, kur gjo, a di me kënu, as di me kënu, unë e kënoj, ta me nevoj. Po asë një herë nuk e kom pas në qëllimet e mija që unë më u bo në herë këngëtore. Kënoj për që, ndoshta në herë kom thonë, muj me inqizu diqka sa për qef, po që onë e qona e marrë mikrofonin e dalë në skin, hala mungon vetëbesimin në pjesë. Po, cila është marrëdhënia që e ke me publikun, sepse realisht në krejt pun që i bën, ke kontakte drejt për drejt me publikun, si në Radio Dugagjini, emisionin që e ke në vazhdimësi, si kur në teatr, në shfaqet në cilat ti prezentuash. Cila është ndjenja që publiku të ja? Profesorët e mi gjithmonë më kanë thonë që ki diqka që ty skenat dënë, edhe këj profesion ty dënë shumë. Këtë sa në kom vrejt edhe të publiku, gjithmonë e ka një farë dashnije për mu që realisht me të kalëzun, njëm pak si një farë babushi, nëse mëj me thonë, që punt nuk është që i dho shumë zërë, po ecin vetë. Ecin, mecin punt mu vetë, gjithmonë. Edhe ka njerë e thëmë, a e meritoj mëre që dashnija, a jom të bu mjaftushëm për këta persona, se marë mesaje pa fund, edhe nalëna dhe thëmë, qëllja është, që ka unë e kom bo për me meritu këtë sanë. Të pjesa e radios është ma ndryshe, sepse në shfaqe, e jep shfaqen,
nin duar trokitjen, ndoshta arrin 2-3 veta për me të prit, me të fol, ndoshta dhe sërin heq, ama në radio të thirë njëri edhe të thëtë, hej, ma ndrejshë natën, ose shumë mirë, ose unë e s'kom thirë asë njëherë në radio, po të njëva të fol me kolegun edhe po të thëtë mos këno, ama këno se shumë zonin e mirë, merë feedback me njëherë. Edhe kjo është rënë, kushtë të që na ftyrat publike nuk dojmë me konë doshtëm për njerë, se realisht na që të punë e bojmë për ta. Për ta punojmë. Edhe me thonë që jo, diçka unë së putë, kjo është rënë, kushtë të që e thotë. Edhe momentin që merë, dash një prej njerë zëti normal që motivohesh, edhe mushesh energji që vesh me përmisu vetën edhe mu bo haloma e doshtën për ata dëgjusë, se shikusë, se kushtë do qoftë që të ndjek edhe donë me di që ka po bënë të. Në fakt, e the që pun të shkojnë vaj vetë, po se që më kanë tregu që je edhe nona vakive. A e besan, tu ishtë ty dyrë, ta shukur të qonë zotë, unë të rotulona, të bëjnë i farë yllë, qëto, qa që shumë se në mdodhin, Adelin, është e pa mundur, nuk e di pse, do me thonë, a qkyhna dikun, a rëzohna, a do me thonë, zdi. Nuk e di që ka ndonë. Ma shpesht të unë zgësoj që rëzosh. Unë rëzona, po nuk shina që ashtu si te. Që të është dalimi. Se unë e ma skena. Atë tani kur dajnë skenë si petull me të me kërgjë, kërgjë. Kërgjë s'ka ndonë, dhe krejnë në regullë. Qëka ndështë ashtë historia ma, vakia ma e madhe që t'ka ndonë dhe që kishe mujtë me ndonë. Me shikusit. E kom cekë dhe ma herët, dy prej vakive ma të mdoja në skenë ka ndodhë kur njëherë e kom harru, kom pas me këndu, edhe veç, do me thonë, mu ka fshi, komplet, nuk kom ditë ku jam. Kom harru që jam në skenë, nuk mu ka kujtu teksti këngës, nuk mu ka kujtu, zdisha që ka jam të bo qëto, u ko një farë sulë me diqka të tepër, edhe i kom pa kolegët e mija dhe veç që ma fru, dhe shu në zdi kur gjohë. Edhe ato të me ndu që one po bëj humar me to, thënë, asë na, edhe metëm në skinë, do me thonë, po publika me ndu që na po bëjmë humar, e pritën shumë mirë, unë dole ma në skinë, nësë ti që ka ti për që ka bu kusht teksi, kusht teksi, ma da di kusht teksin, e pa fjalin e par, dole në skinë, thash, i rash pishman, hajte, po këndojmë. Kjo u konë, do me thonë, që për një metë në alet zemra ka një herë në kësi rast, dhe se kini farë përgjënësërja, pas taj është që e lunë rolin e vetë. Edhe, one, aden, njerës njohin që one jam që këj personi që bëj humar, i marë sanët, hajtë bre se kur gjo, edhe mendojnë që edhe kur të mshojnë, që shto tonë, jo bëse ti vetë e ke bu. Aden, nuk e marën që one thjeshtë të nëzira prej situatës, se është në natyren tem, po thomë që nana e vakive, jam su të mdojtë shumë sanë edhe mandej. Ka pas plot raste, kur nuk mu ka hek fustani, s'ko mujt me zhjith për me dalë në skenë, u dash dikush me shky atë fustan, jo më rëzu, ose tu dash me shdry komplet shaja, qëto është një shaj që une kom shky dorën, do me thonë, krejt, do me thonë gjithë që ka ndodhë, dhe nana ka njerë në thotë, më s'po t'ja për të qoj në ushtria, ku jem të të qunë, ty kështu a jetë u punu në dërtim të aria, që ka në skenë, ki me dalë, po nuk është që letë. Po janë kujtimet mira, se kur e shohë më kujtohet që shumë rëzu, tani herë keshë, herë thamë budala ki. Janë pjesë e jetës tamë që e kam bo që tjetën tamë bukur qëto me qëto momente. Cili ka qenë roli nanës edhe i babës gjatë rritjes tonde, sepse me qenë një person i guzem shumë edhe që guzën me u kundërvyjë në situata të rënda, të vështira, ma dje kemi edhe raste publike ku ti ke qenë jashtë zakonisht të zëshme, ke zbulu gjëra që ndoshta nuk kanë qenë në favor të të tjerëve. Qështë duhet me urit për me kur një person që si duran për dojcite dhe që është të zëshme, kur duhet me reagu? Duhesh me kur në fëmija i vogël, në familje, edhe me pas avokatin në matë madhë nonën, edhe babën, që zguzon kërkush me të aprish. Edhe kur ti nuk e ki mirë, prapa ta tonë, hej, mu se prekës është ma i vogëlë. Unë një fëmija i nëndë në familje, edhe kuptohet, do me thonë, pjesa tjetër, këta tet para me e kam punu për mu. Unë, adenaj për përshkrimin status ka... Princesha e shpisë. Po, edhe ka kush punam për mu, e, këta tet kam punu për mu. Nuk më ka prishi, fjas një herë, si fëmija ma i vogël, fëmi lastum, gjithmonë u bonë shpe qëka unë e kom dashtë, edhe qëka unë e... Nuk u diskutu as një herë, për shambull, kur unë e kom dashtë me ardhë në aktre, motra më ka thonë, që ka nëzës pranohë, shumë thëmë, po më repranohëna. E kom pas një farë vetëbesime dhe vazhdoj me pas që unë e kur du me e bo diqka, nuk ka kur që më nalë. Unë e bëj. Edhe kjo është falë për rëndëve të mi që më kanë thonë, që ka pëdona, pëdona qatë bicikleta, po, ki me pas. Tani kjo më ka bartë më një që, okej, që ka du unë, muj me e pas. Edhe... Se di, më kanë rritë që të mos më apri shefin asë një herë. Po, qështë me i pasë dhe tek motra e lezër?
U sani mai mirë, do me thonë se cilën ekipër ka diçka, dhe njënën motër ekipër tesha, njënën ekipër një diçka tjetër, vlon e ki për teknologji, vlon tjetër ekipër vetur, se cilën ekipër ka një diçka. Fëmija mai vogël, do me thonë, është ma e mira. Po, kanë ditë edhe mënyra pëse më kanë rritë halo a mirë dhe jam që kjo që jam, është se për pas që mi kanë dhënë krejt, kanë ditë edhe me mnalë, me më thonë, po, na ti dhojmë shto, po ti dush me usik mirë. Mm-hmm. Edhe unë më baj mend një fjali të babës gjithmonë ka thënë që shkon në shkollë, vesh me bu me ardhi kush edhe me thonë që më ka ngus kaltrina, unë të myti krejt. Vesh boni, erdhe ti edhe the më ka ngus dikush, unë prap të myti. Edhe kjo të ka bo ti me kuptu që ti do është me, me gjithë një farmesi edhe mi thonë asë më së ngus, asë nuk po të ngusi. Po që? Po. Edhe më ndi që kjo mënyra që ka thonë mund kim rapa gjithmonë, kur ty të bëhet pa drejtësi, edhe nuk ka kush që guzon me të prek, ama kur ti i bën dikujt pa drejtësi, dije që unë jo marmi ku jetë maj madhë. Edhe kjo më ndi ka lidh me babën edhe qëfar do loj problemi një që ke pas, u do ashtë mi ju referu edhe mi thonë, e këm bo që të sem, po ta shajem të bo mirë, asë që më të bo mirë, edhe që kjo lidhje po besoj që më ka bo. Në fakt, komunikimi me prindrit gjithmonë gjatë rritjes është çelësi më i suksesshëm që mundesh më pas pastaj në jetë. Po çka je duke punu tash, qoftë në Aktrem, cilat janë planet sa i përket botës së medias? Është një kohë e gjatë që unë kam nalë të zboj plane. Edhe sot dëgjohem me shoqja Adelina më ka shkruajt, apo vjen në mision, e këqyre akom diçka, s'kam edhe shkoj. Qona më nxas, sot thëmë po du me bo që të sanë edhe e boj. Momentalisht po punoj në radio, i kam dy emisione cilat i moderoj, edhe momentalisht jam fokusu vetëm në radio. Ndë një shfaqe që është duke punu në momentin, apo jo, që është në reportuar aktualisht? Jo, e kemi shfaqen sober në kuadër të Artpolis, ku janë edhe dy repriza që kanë me udhon, edhe ka që njerë për një herë. Shfaqa cilën e përmende është veç me gro? Jo, është Fefu dhe shoqet e saj. A Fefu dhe shoqet e saj. Do të thotë, ajo ka përfundu duke qenë në repertor? Tash ka me fillu prap me prova edhe kanë me u dhënë disa repriza në teatrin Dodona. Do të thotë, do të vazhdoj. Po shfaqja tjetër, ku janë këto dy repriza? Sober është në qendër familjare të Qafa, që është dispanzeri mushkrive. Mranda në dispanzer, se krejtun qysh mërën spital shfaqja. Po shfaqja është e tillë dhe i përshtatet komplet ambientit edhe aty e kemi. Për data nuk e di hala si kemi caktuar. Po besoj që tash social mediat po e bëjnë të vjetën edhe mandej po dihet sakt ku është. Qysh është me qenë në shfaqje ku të gjitha janë gro? Është interesant. Kemi temat lloj-llojshme, kemi problemet lloj-llojshme. Nuk e di, po se di ka njëhera kemi nevoj, se na di me thonë që i burrat, kështu burra, kështu, po kemi nevoj për burra, ka njëhera. Êshtë shumë vërtet. E kur jemi krejt gra, dyqysh kishim nevoj për një zotë burri që na që të sonë. Që të sonë një pak. Po prap mirë ka qenë, se ka tema që mundesh mi folë vetëm me to, jemi ma të kuptushme me njona tjetërën, po jënë momente shumë vogla ato që ato, ati shko një moshkull që të që në halë pak. Po jo. Pak humor, kryesisht është mirë. Është qefa. Po, shumë qefa. Kaltrin, faleminderit shumë që ke ardhur sot në studio, unë me ty u kënaqa shumë. U krya? U krya, po shpresoj që po takohemi në një projekt të rrodhës, qoftë në teatr, apo pse jo edhe në fushën e medias. Faleminderit, për ftesën, falë që jam vënë që ka shumë, për ndryshe, kemi falë. Kanë me më bombardu se ka plot që më kanë thonë, nani, a vjen të namas pare, i kanë thonë, po, a përshë që më zboj plane, seriozisht, në shtojmë. Besoj të arsuetojnë me këto që so për e taj, plane s'ka. Nuk funksionan asë njëherë. Kemi gjithë në momentin e mirë, në disponimin e mirë. Faleminderit shumë edhe njëherë. Faleminderit juve. Kuash për marketing dhe këthejemi shumë shpejtë.